Vetëm disa ditë më parë, Dea solli përfaqësuesin e saj në vendin ton. Çfarë prisni nga prezenca e Deas në Shqipëri dhe a keni informacion se deri ku mund shtrihet aktiviteti i saj, ndoshta deri në nivele të larta politikanësh? Tani, sipas gjithë të dhënave ndërkombëtare, bie që Dea një nga qendrat kryesore në botë aksion Shqipëri. Po t'i referohemi volumit të trafikut që qarkullon. Dhe kjo sigurisht që nuk është një egzagjerim, pasi për masat janë të një niveli të jashtëzakonshëm që nuk kanë lidhje fare me për masat gjeografike apo demografike të vendit tonë. Por si një vend që ka një pozitë të caktuar geostrategjike, shumë i preferuar për gjithë llojet e trafikantëve nga gjithë bota, dhe këtë keni të pasqyruar edhe në raportet e institucioneve ndërkombëtare. Lufta kundër trafikut të dogës ka qenë një prioritet që pothuajse prej 10 vitesh ka mbetur në vend. Bëhen goditja për statistika ose bëhen goditje thjesht për shkak të përkushtimit të agjencive të caktuara partnere, pasi dihet që lufta kundër drogës nuk është një prioritet kursesi për këtë qeveri, dhe kjo qeveri e ka bërë të qartë edhe përveç përmes ministrit të brëndshëm që nuk ka zhvillim pa krim. Ndërkoj që ne besojmë që lufta kundër krimit sjellë zhvillim të qëndrushëm dhe të shëndetshëm për të gjithë dhe nuk ka zhvillim pa arsim dhe pa investuar në arsim. Ndaj gjë rasti të mbështes kërkesat e pedagogëve për kushtet e tyre, për pagat e tyre, të mbështes peticionin e studentëve në mënyrë që të mos na ikin edhe ata studentë që na kanë mbetur nga pamundësia për të përballuar studimet këtu. Kërkesat e tyre mendoj se janë modeste dhe janë thërsisht të realizueshme, sepse në fund fundit po kërkojnë të kenë disa standarde që i kanë pedagogët dhe studentët në Kosovë. Përse të mos i kemi ne këtu? Kështu që të ndërpriten më njëherë pagesat fiktive, të palishme, mashtruese për inceneratorët dhe për vepra të tjera korruptive, dhe ka mundësi të jashtëzakonshme për të rritur rrogat e pedagogëve, për të plotësuar kushtet e studentëve dhe njëkohësisht edhe për të bler libra falas gjithë fëmijëve, familjet e cilëve nuk kanë mundësi ta përballojnë këtë. Nuk zgjidhet kjo duke kërcënuar në 12 shtator, ditën e parë të shkollës, fëmijët dhe prindrit se po të prekin librat do të kenë sanksione, se do t'i dorëzojnë librat e pastër. Do nuk do t'i hapin librat fare fëmijët në mënyrë që të mos kenë sanksione. Edhe fëmijëve do të bëhet shantazh në këtë vend. Erneta Shevroj, televizioni ABC. Zoti Meta, ju thatë